Përshëndetje Almer, mirë se erdhe. Avokatin mik të emisionit Leonard Karaj. Përshëndetje avokat, mirë se erdhe. Andi, nëse do doja një përshkrim të asaj që ndodhi dje në Shkodër. Por edhe në fakt edhe ne mbrëmë në emisionin Sken Krimi, pra cilun e moderova mbrëmë Artan Rexhepi dhe përparim Çaçën e diskutuam majsa patë mundësi me informacionet paraprake të orëve të para. Ato se çfarë kishte ndodhur bëhet fjalë për sigurisht një atentat mafioz, një atentat, atentate të natyrave të cilat sigurisht kanë ndodhur edhe në qytete të tjera, por sigurisht Shkodra i ka tipike këto lloj atentatesh. Dhe bëhet fjalë domethënë nga informacionet që ne kemi mundur të sigurojmë dhe nga diskutimet që kemi pasur sigurisht me burime, bëhet fjalë për plasjen, cilat kanë ndodhur vazhdimisht vitet e fundit midis dy fisëve, pra Bajri edhe Lisi, këto janë dyshimet e paraprake. Është një atentat i cili ndodhi sigurisht në atë që quhet rrethrotullimi i Dobraçit dhe për fat keq, përveç dy viktimave të cilat ishin në automjet që bëhet fjalë për Hamza Licin dhe Arlin Bushati, djali i ish kandidatit për kryebashkiak të Shkodrës, i cili humbi jetën disa orë më vonë për shkak të plagëve të rënda të cilat kishte marrë një plumb në kokë, por fatkeqësisht në të atentat do të humbte jetën edhe një qytetare e cila ishte le të themi për llogari të jetës saj të përditshme, ishte duke udhëtuar me një motor së bashku me bashkëshortin e saj. Dhe bëhet fjalë për Flutura Bashën, ajo po udhëtonte bashkë me bashkëshortin, Bashkim Bashën, dhe i cili tashmë ndodhet në gjendje të rëndë. Një atentat i cili provoi tre viktima, një prej tyre e tërësisht e pafajshme. Ibrahim Lici, pra i cili është edhe vllai i viktimës, tashmë ndodhet është në Turqi. U arrestua, por nuk u ekstradua sepse është i akuzuar edhe për vrasjen e Endri Mustafës, i cili ndroi jetë në vitin 2021. Ka qenë një atentat kur e mendon ka qenë dinamik redi për shkak të natyrës se si është realizuar në atë pozicion. Një automjet tip Range Rover i cili ka qelluar në lëvizje, dyshohet se kanë qenë dy persona të cilët kanë qelluar në drejtim të automjetit ku udhëtonte Hamza Lici dhe Arlin Bushati. Makina e viktimave ka qenë edhe me targa tuaja, me targa kroate. Po ashtu, policia ka mundur që 10 minuta pas ngjarjes të gjente dhe makinën tip Range Rover të autorëve, e cila është djegur në pranë fshatit Grua Dere në Shkodër. Ndërkohë brenda automjetit të viktimave janë gjetur edhe tre armë, ndërsa në automjetin Range Rover të autorëve ka pasur edhe dy kalashnikov me të cilët dyshohet se është kryer pra realizuar ky atentat. Mësohet po ashtu se ka pasur edhe një shkëmbim mes të dy makinave, për makinës së autorëve dhe makinës së viktimave, por për fat keq viktimat Hamza Lici, i cili po drejtonte automjetin, ka humbur kontrollin e automjetit duke përplasur edhe motorin pra me cilën po udhëtonte çifti i bashkëshortëve Basha, e cila Flutura Basha fatkeqësisht humbi edhe jetën. Kjo është për sa i përket dinamikës së ngjarjes dhe mënyrës se si është realizuar ky atentat mafioz, ndërkohë që pati një reagim, le të themi, të shpejt nga ana e policisë, por flasim vetëm për rastin që po themi shpejt, një reagim të shpejt sepse u mobilizuan forcat e ndërlyerjes së shpejtë, u mobilizuan forcat operacionale, policia sigurisht e rendit në Shkodër, dyre parte të njësisë speciale Renea, pra dy forcat, dy njësi pra të Reneas, të cilat shkuan më njëherë në Shkodër me qëllim për ngritjen e pikave për kontrollet, të cilat sigurisht tonë çdo ngjarje kriminale red janë le të themi procedura protokollare, të cilat i ndjek policia që jo domosdoshmërisht kjo lloj mënyrë se si është përcaktuar do t'japi shkak për të gjetur se cilët janë autorët apo ekzekutorët e atentateve të ndryshme, ashtu si edhe për rastin në fjalë. Është bërë kreja e zonës, mbrëmë në orët e vona të ka pasur edhe një ndërhyrje nga forcat Renea në fshatin Dobraç, për shkak sepse dyshohet që nga aty mund tjetë edhe porositja. Le të themi, mendohet, do më thënë duhet parë në vijim se si do të shkoj, ka pasur 20 persona të shoqëruar, në styre është shoqëruar edhe Safet Bajri, pra një nga pjesëtarët e Tisit Bajri, i cili ka deklaruar se në momentin ku ka ndodhur atentati, ai ka qenë në shtëpi dhe këtë alibi e përforcon edhe më fort me faktin se duke thënë se kamerë, domethënë shtëpia e tij është e monitoruar nga kamerat dhe mund të verifikohet lehtësisht ky fakt. Por rendi se kishte një ndërhyrje më duket? Jo, unë thjesht te sjellja e policisë do doja domethënë. Si e vlerësoni mënyrën se si policia po e administron këtë ngjarje? Çiko, kur bëhet fjalë për ngjarje, siç thash, të natyrave
mafioze, se ne duhet kujtojmë edhe rastin se tre viktima i patëm jo më larg se para në mos gabojmë 4 muajsh në Memalijaj. Po. Ishte sinjestra edhe dy persona të cilët pafajshëm u mbasin jetën, po ashtu edhe rasti i dieshëm Pragmarrje, edhe rasti i dieshëm i cili dyshohet, prodhon këtë lloj situate. Policia sigurisht ishte ka ca forma të saj protokollare se si administrohet dhe merret pranë administrimit kjo sken krimi apo kjo vendngjarje. Sigurisht shkojnë forca të cilat janë më specializuara ndërhyrje shpesh në forcat e RNEA, sigurisht edhe të ndihmuar nga policët e zonës, të cilët mund të njohin edhe personazhe të cilët janë më të predispozuar për të përfshirë në këtë lloj ngjarjesh kriminale. Ngrihen sigurisht fosbloqe, ngrihen grupe kontrolli, vazhdojnë kontrollet në informacionat të cilat mund të jenë dyshuara, por më thuaj. Po, jo vazhdon nëse Jo, po flas, kjo është mënyra protokollare, pjesa tjetër e cila është me rëndësi për të shuar drejt identifikimit të autorëve, duhet marrë në konsideratë. Shkodra, si qytet, i cili është njohur vitet e fundit për përplasjet të cilat kanë ndodhur midis grupeve apo le të themi, të cilat janë konsideruar dhe grupe kriminale, pra dy familjet, Lici dhe Bari. Duhem parë me kujdes analizuar, kemi pasur Mustafa Lisin, i cili është edhe baba i viktimës disa herë. Ai ka folur për para medias, me tone shumë të ashpra, duke akuzuar dhe pjesën tjetër të fisit Bari. Ka qenë dhe në sfak, ka dëshmuar edhe në sfak për ngjarjet të cilat mund të jetë pyetur nga prokurorët e posaçëm. Duke analizuar këto copza, duke analizuar personazhet të cilët reflektojnë gjërësisht, jo vetëm në Shkodër, por edhe nëpërmjet medjave që janë drejtues të një lloj le të themi grupi kriminal, janë të përfshirë në këto çështje sepse ne kemi parë redi edhe në Sky CC. Dakor. Po. Mjafton të shohësh përgjimet e Sky CC për të kuptuar se si kanë funksionuar këto raste. Ne kemi pasur përgjimet cilat u realizuan që u nxorën bisedat realizuara midis Vis Martinajt edhe Bari Barit për vrasjen e Gjim Ndojit në vitin 2021, të cilat ishin të specifikuara mënyra se si do të ekzekutoj ky individ. Pra, edhe përgjimet të tjera për të ekzekutuar Ibrahim Licin janë përgjimet cilat i kanë përgjimet kolegët ta në përmedia. Kështu që, duke analizuar këto fakte, policia nuk do duhet që ky lloj mobilizimi të bëhet vetëm në momentin kur neve na ndodhin ngjarje kriminale. Dakor, jo, Andi, unë duke qënë se mësove Mustafa Licin dhe deklaratat e ti, një nga akuzat që i është bërë, që ka bërë zoti Mustafa Lici, ka qenë fakti që bashkëpunoi, do më thëmë policia bashkëpunon me grupin që këta kanë, domethënë me cilin kanë edhe konfliktin. Prandaj them si ka qenë roli i policisë në këtë histori, sepse e gjitha domethënë vërtitet këtu, përderisa ka akuza. Jam dakord me këtë pjesë, por unë nuk do të ndoja që personalisht të merrja përsipër okay. Të bëja rolin e le të themi që policia ka pasur apo nuk ka pasur lidhje. Ne kemi pasur indicie dhe kemi parë nga përgjimet për mënyrën se si kanë qenë të lidhura bandat kur bëhet fjalë për çështjet e zgjedhjeve. Jo, dakord, po kemi pasur rastin e atentatit ndaj Ardind Bushatit. I pak ditëve më parë. Dhe policia s'ka bërë asgjë. Kjo është ajo që ne do të diskutojmë më pas, po do doja një koment shkurtër, Andi, se unë e di që do largohesh. Shiko çfarë ndodh rreth Dobraçi dhe zona e Shkodrës, po flasim për zonën e Dobraçit, është mitizuar. Është njësoj siç është siç dikur ka qenë Lazarati në Gjirokastër për aktivitetin e tij kriminal, po ashtu edhe zona e Dobraçit vazhdon të mitizohet dhe duke si një zonë e cila nuk çahet dot nga policia. Kur them nuk qatë nga policia, nuk qatë dove nga forcat speciale, kemi pasur rastën për para kur FNSH-e që ndronë të aty me ditë të tëra, do të nga kujtojnë edhe këto pamje, e jo më që ne të presin që policia lokale të mund të marrë guximin që të shkoj dhe të qëndroj apo të kryj operacionet të ndryshme në një zonë të tillë e cila është mitizuar dhe që ndoshta her pas here mund të ketë pasur edhe mbështetje nga politika, ashtu siç ne kemi parë edhe nga përgjimet e SKSC, por sigurisht tira detajet do të mësohen edhe më shumë. Andi, të falenderoj shumë që të kisha, gjithmonë kënaqësi. Avokat, si e shikon dhe si e lexon këtë ngjarje që tronditi Shqipërinë dje, domethënë që ishte në fakt një ngjarje parajmëruar, pavarësisht se çfarë. Kemi rastin ku regjia, avokat, ja ku kemi pas me, kemi
videon e atentatit të para disa ditve ndaj Arlind Bushatit. Atentat që Indieri Bushati e ka denoncuar në polici dhe nuk kemi pasur kurfar reagimi nga policia. Pra, ajo që po them është kjo, do më thënë, ja ku e keni motorin që afrohet, i del, shikoj pak, i del gjap, do më thënë. Nuk punon pistoleta, sepse ja, për këtë atentat bëhet fjalë. Pra, në Shkodër, në mes ditës, janë është, aty duhet jemi, besoj në një zonë tepër të populluar, besoj në qendër, aty tek pazari, ku? Në pedonale. Shikoj e pak, do më thonë, jemi në mes Shkodrës, në mes ditës, me motor, drejton armën, nuk punon arma dhe shpëton. Pas disa ditësh, të ndjerin në Bushati, sot e kemi, pra, si e vlerëson situatën në Shkodër nga kjo pikpamje. Pra, është totalisht e paralajmëruar ajo që po ndodhi. Garantojnë që në gjithë Shqipërinë, do më thonë, gjithë e kanë ditë që kjo do ndodhë një ditë. Tani, ole, duke para të pamjet, duke të më thënë normalisht të bënd të thuash që deri diku policia, ajo rajonale e Shkodrës, ka dështuar, sepse ajo është një gjëra shumë e rëndë, që ka ndodhë vetëm para pak ditës, që të ndoshta do ishte më e qartë në rrasë policia shtetit, ose policia rajonale ati në Shkodrë, do ishte theluar në hetime për të nëzirë, dhe më thënë, në një mënyrë apo një tjetër. Do ishte parandaluse, sot nuk do, masë nuk do e kishim dhe. Do ishte jo parandaluse, sepse po, unë besoj fort, dhe më thënë, që krimi në Shqipëri, po jo vetëm, ka kaluar në një fazë krejt tjetër. Në që se këta njerës, le themi, të vihen për të të bërë atentatin, herët avon, e arrin këti qëllimi. Dhe sigurisht, atentatin nuk i bëhet njerëzve do si do, po njerës që në një mënyrë apo një tjetër kanë ngarkesa kriminale. Sepse në kotë nuk të shkon njëri që të qëlloj. Me këta nuk po justifikoj askënd dhe asë për kërkënd. Absolutisht. Sepse për ditës dhe më thonë, policia shtetit është për parandaluar ngjarje. Dhe jemi përgjikuar për jetën e qytetarëve. Këta qytetarë, qofshin njerëz dhe më thonë që merë me botën e krimit, apo qofshin njerëz të kretë normal, fund ditës dhe më thonë, policia shtetit do duhet dhe më thonë që ti mbroj. Po pra, ku është policia? Jemi në mes ditës, në mes Shkodrës, tjetëri shkon dhe bënd denoncimin. Tu, ky është një fakt që të regon qartë dështimin e plotë të policisë. Këtë pra po themë. Qakun e Shkodrës, po flasë. Por, për para se të vish këtu, do duhet bësh një analizë të shkurë të farë. Po, absolutisht. Në që ka ndodhur me Shkodrën. Sepse kjo nuk është e erdhi nga dje sot. Realisht, policia e Shkodrës, për të mos e përgjithsuar, sepse dhe ati ka efektiv policisë të cilët realisht, dhe më thënë, kam bërë punën e tyre dhe bëjmë punën e tyre dhe janë gjithdo ditë, dhe më thënë, në luftë kundër krimit, por sigurisht pjesa lartë, le themi, drejtuese, gjithmonë ka qenë problematike dhe SKAJ Inkroçati dhe SKAJ SSA e kanë nxjerr disa do e shikojmë sepse i kam qartazi apo edhe metamorfoza kanë nxjerr qartazi lidhjen që ka pasur policia rajonale e Shkodrës me bandat ose me botë kriminale, qoftë me Fisin Bajri, qoftë me Gjokaj, qoftë me Licaj, domethënë që ka pas gjithmonë një lloj nuk po them dashurie, po një zinxhir të lidhur midis policisë shtetit, çka nuk do duhet të ishte kështu. Ai sa sot në Shqipëri, nëse deri para 2013-s flisnim për Lazaratin, sot në Shqipëri flitet për dy fshatra të cilat janë bërë epiqendra të krimit, le të themi, të botës kriminale. Nikla në Shqipërinë, le të themi, të mesme, po themi, dhe Dobraçi në Shkodër, në zonën e malësisë së Shkodrës. Këto janë dy vende të cilat, domethënë, gati nuk po them problematike, por ku krimi vërtet ka gjetur strehën e vet dhe ku policia akoma nuk ka arritur do të më thënë që ta neutralizoj. Nuk është e pazakonshme faktit do të më thënë që pikërisht në Dobraç ose në hyrje ose në dalje ndodhin krime të këtij tipi. Kujtojmë edhe atentatin që është bërë ndaj Ibrahim Licit më përpara apo edhe ndaj Safet Bajrit më përpara, po flas për 3-4 vite më përpara, pikërisht ka ndodhur në këtë në njëjtën zonë. Kjo do të thotë domethënë që ose policia rajonale, si mos e përmbledh gjithë policinë e shtetit, nuk ka bërë detyrat. Ose është e pa aftë. Që të bëj... është bashkëpunëtore. Po, mi pas ka bërë detyrat e thashtë parën. Që është bashkëpunëtore, me ta që është e lidhur me dhe, ose është e pa aftë për bërë punën e vetë. Dhe jo pa qëllim sot u gjithë policia e shtetit bashkë me ministrin... Jo, ministrin e kënë tjera. Në unë, jaku e ke ministrin, inserti 7. Ja, një pyetje kam direkt për ju avokat. Inserti 7, regjia. Here, unë për ju përgjigjem, dje të gjitha forcat
e policisë shtetit kanë shkuar në qytetin e Shkodrës për të bërë të mundur arrestimin dhe ndalimin e autorëve. Ata janë atje për të bërë detyrën e tyre dhe shumë shpejt ne do të kemi një rezultat konkret në lidhje me ngjarjen që ka ndodhur dje. Ja tek e ke avokat, ndërkohë që mendoj që atje duhet të jetë jo vetëm ministri i rendit në Shkodër sot, po duhet të jetë edhe vetë kryeministri, domethënë për masat e ngjarjes. Kryeministri për aktorët e përfshirë. Kryeministri do shkojë në Shkodër rreth sepse siç ka theksuar, do jetë pjesë e listës kandidatëve në qargun e Shkodrës, kështu që jo, do ta diskutojmë edhe punën e kryeministrit. Po vetëm nuk arrit dot do dal aty. Vetëm nuk arrit dot kuptoj domethënë se me këtë lloj situate se si kryeministri i vendit domethënë e adreson veten e tij për qenë pjesë e qakut të Shkodrës, pastaj kjo ka hap shumë për diskutim ose ai ndihet shumë komod me botën e krimit ose nuk i ka bërë sapo ashtu siç duhet. Dakor, po çfarë mesazhi është që ministri i rendit është sot, domodin nuk është në Shkodër sot. Atëh, unë nuk po t'jap një mendim. Pas kësaj se nuk kemi një mendim profesional, po t'jap një mendim qytetar. Për mendimin tim, nga të gjithë ministrat e zot e qeverisjes së Partisë Socialiste, nga le të themi Sajmir Tahiri deri këtej, mua më duket ky si ministri më i dobët, jo thjesht politik, nga ana politike, se në fund ditës ministri është politik, është një figurë politike, nuk mund tjetër. Po ky realisht më duket një ministër i cili as nuk të jep as të grish fare në mënyrën se si ai qaset asaj ministrie e cila është nëmbër më e rëndësishmja në qytet. Është pavësi e ministrit kjo apo mesazh politik? Domthonë të gjykoj punën e ministrit, thashë një tjetër, nuk më jap dot një mendim profesionist në raport me ministrin, por si qytetar mund të them që në të gjithë ministrat që kanë kaluar gjatë sepër. Ky është më i dobët, dakor. Ky për mendimin tim është ministri më i dobët. Almer, si e lexove këtë ngjarje në fash, nuk po themi që të bëjmë një ekspertizë të kronikës për plasjes midis, por në kuptimin politik të mënyrës se si kjo qeveri po e menaxhon këtë ngjarje. Thash, kemi të bëjmë edhe djali i të ndjerit Xhemal Bushati, është një nga eksponentët më të rëndësishëm të Partisë Demokratike, ka qenë një nga eksponentët më të rëndësishëm të Partisë Demokratike, kandidati për bashkinë dhe unë, do më thonë, i shprej ngushëllimet dhe e kam ndërmiqtë e mi dhe e realisht, do më thonë, e ngushëlloj për këtë humbje kaq të rëndë. Por, ndërkohë, e kam fjalën si e lexon këtë komportimin, këtë sjelljen e qeverisë në raport me këtë ngjarje. Shko, unë do të vazhdoj bisedën aty ku e la Nardi. Pra, një ministri i vakët dhe një qeveri e vakët në mënyrën për të reaguar pasi ngjarja ndodhi, sepse qeveria asnjëherë nuk tani kjo e vakët sikur e amniston qeverinë, është e vakët sepse ka prapavi apo okay. Le ta mbaroj se ti. Desi, dakor. Le ta çojmë mendimin. Dakor. Pra, unë mendoj që është e vakët sepse neve dim shumë mirë që kjo qeveri prej shumë vitesh që kur ardhi në pushtet është e lidhur ngushtë me botën e errët të krimit dhe ka kërkuar ndihmën e tyre sa herë është dashur për të mbledhur vota. Duke qenë që Shkodra është një vatra e nxehtë midis dy fiseve të cilët janë të përbetuar në hakmarrje nga njëri tjetri siç janë Bajra dhe List, kjo qeveri ka mbajtur kraun e njërit prej tyre. Duke mbajtur kraun e njërit prej tyre, reagimi ishte detyrimisht ishte i vakët, ishte një reagim i cili nuk thoshte asgjë. Në rast se do kishte ndodhur për fisin tjetër, i cili ka viktimë, mendoj që policia do kishte rrethuar Shkodrën derisa të gjente viktimën. Është për të ardhur keq sepse familja Lici ka akuzuar shpeshherë policinë e shtetit për bashkëpunim me kundërshtarët e tyre dhe kjo është dhe faktuar. Nga përgjimet. Kemi një përgjim të cilin e ka denoncuar Gazmend Bardhi, i cili thoshte dilën në skaj go chat ose e kemi atë insert. Më duhet Mondi një dimër aty. Dhe Edmond Sulaj është bër drejtor i qarkut Shkodër pikërisht pas kësaj bisede. Edhe thot, o vllah thot, ai miku jo do bëhet ministër, kam gjur llafe. Bëhet fjalë për Tauland Ballën. U bë Tauland Balla ministër, u bë dhe Mondi drejtor aty. Pra kuptohet që lidhja e ngushtë e kësaj qeverie me krimin është aq determinante, aq e pasqyruar në çdo hall të shoqërisë, sa ndikimi i krimit në vendimarrjen e policisë është pothuajse absolut. Nëse krimi nuk do të kishte ndikuar në vendimarrjen e policisë, ne do kishim shumë gjëra të para ministrit. Në 2023-shin bëhet fjalë në 2023-shin. Prandaj po e nxjerr si fakt, s'është më ministër. Pra duhet Denis, nuk e di ky drejtori i policisë është apo jo, se nuk. Drejtori edhe është larguar postur komplet. Po unë pra, do të flas. Ta dy emra që përmendës janë më. Prapavia, element lidhja e ngushtë midis
midis krimit në Shkodër dhe dëmin e kanë bërë ata Denis apo Kaçi. Jo, dakor, po është fakt që s'janë më. Ka një gjë, Shkodra është qyteti më rebel. Në të rend politik ka reaguar politikisht shumë raste. Ka reaguar edhe në kohën e Enver Hoxhës, në diktaturë, por pse Tirana shkojnë Shkodër? Shkojnë Shkodër sepse kishte garancinë e grupeve kriminale, pashtu kishte garancinë e Benet Besit që neve këtu do marrim rezultat sepse kemi një mbështetje. Shiko, Rama, të bëj një pyetje vetëm një pyetje, meqë këtu se ta nisim edhe nga politika, meqëse ju po jep një ngjyrim politik. Ju mendoni që Ramës i intereson një të shkojë në një qytet që ngjan Palermos? Ramës i intereson të shkojë. Unë themi gjë, për mua Rama si shoh fun. Se ai nuk është se do marrë një mes deputet socialistë, ai do jetë një mes 4 ose 5 socialistë që do fitojnë mandatin aty. Po realisht i intereson Ramës ky qytet që nuk jetohet në këto kushte, të bëj fushat, po në Vlorë dhe në Durrës nuk ka se çfarë bën. Ta japun përgjigjen. Rama është personi i cili kërkon adrenalin politik. Edhe si njeri, por edhe si objektiv politik. Almer, lutem se këtu kemi të bëjmë me vrasje, s'është adrenalin këtu. Ka politik këtu. Rama kërkon adrenalin politik. Çfarë do thotë? Rama Shkodrën e kishte atë kalan e fundit që nuk e pushtonte dot. Pra kishte adrenalin, kishte mision këtë gjë. Çfarë bëri? Përdori çdo lloj mënyre, çdo lloj faktori duke konvertuar Benet Becin, Besnikun e të djathtës në të majt për ore lojën politike i kuptojnë janë pranueshme, por nuk bëhet lojë me jetë njerëzish. Pse shkoi Ram? Pse shkoi? S'është tjetër gjë, po flasim për ty. Ram shkoi në Shkodër sepse kërkon rezultat nga vendi më i rëndësishëm i demokratëve. Shkon në Shkodër, themu pse shkon në Shkodër. Shkon në Shkodër e ka sfidë personale që dua që të jap, por nuk është kjo me s'ka lidhje me situatën. Po e thyen, Po s'ka lidhje, po këtë po them, këtë po ndonjë këto grupe, kjo është ide fotograf në një vend tak rrezik. Olla, ka marrë garancinë banda un jam dakord që një minutë, vetëm një minutë Denis. Vendose pak lutem regjia insertin 6. Shiko denoncimin që ka bërë është Fisi Bajri duke vjedhur vota. Dhe është denoncimi i Partisë Demokratike për zgjedhjet e 14 majit, ë? Ja të ke keni. Pra, shikojmë pak. Shikojmë çfarë ka ndodhur Denis. Pra jemi domethënë në ditën e zgjedhjeve, data është 14 maj, shiko po pak çfarë ndodh në Shkodër dhe si fitohet. 4-5 qendra votime. Nuk kanë një qendër votimi. Ja ku janë, domethënë besoj që edhe denoncimi i Berishës, po e mbajmë. Po, edhe do të po. Po tek sa të thash, shiko, kur për vota, për gjëra ja është e pranueshme. Po kur flasim për atentate kësaj natyre, po kanë fuqi politike, po themi, nuk duhet përzier me politikën, se po motivon, politika i mbështet, politika i jep krah. Politika është ajo e cila i ka interes te ka interes. Ne të lutem, ne folëm një sekond, të lutem. Ne folëm për me drejt ju morët rastin e Lazaratit, dakor? Da, ty ne po patjetër politika. Nuk po hyj, jo, prit pra, nuk po hyj pikërisht po. Nuk po hyj emrave të bandave, grupeve, se nuk është kjo tema, as nuk është çështja. Po fenomeni aty ishte që shteti e dinte çfarë ndodhte dhe mbyllte një sy, dakor? Edhe bënin trafik droge si ata të PS-s që ishin atje, si ata që mbështetesin nga PD-ja. Denis, vetëm një gjë të lutem. Lutem një sekond pra. Ta mbaroj të lutem. Më lër ku duhet dal pra. Po kujt i dijes? Po ajo zonë krahasim. Po një sekond. Nazarati me Niklën dhe Dobraçin. Po prit pra se këtu duhet dal. Disi duhet dal. Më lër pra ta çoj. Pra, mbështetjen e politikës ndaj kësaj zone, ndaj grupeve atje, për të bërë trafik droge, këtu besoj bjem dakord gjithë. Por unë nuk mund pranoj që kishte mbështetje politike aty për të vrarë njëri tjetrin aty për drogë. Këtë nuk e pranoj. Kjo është dallimi. Ky është dallimi. Dhe ngjarja, e para punës jes. Është ndryshe po them pra. Po mirë pra, dakord pra. Unë nuk besoj, nuk ka arsye që Ramës ose PS-s ose kujt zyrta ose ministri i brendshëm që përmend, ti interesoj kjo ngjarje që ndodhi. Jo, mos tham që interesoj. Kjo prapo, kjo është minimalisht i parë. Atë dalim të gjendja në Shkodër. Shkodra është qyteti që për fat keq është qyteti me potencialet më të mëdha dhe jo 2 vite që ka ky që bëhet drejtor, një vit që ka ky kryetar bashkie, por në 30 e sa vite është qyteti që ka potencialet turistike, ku diun, le themi ekonomik të jashtëzakonshëm. Është një qytet që i ka të gjitha bukuritë e natyrës, nga lumi, nga mali, nga deti, nga liçeni, nga kodra, nga fusha. Nuk i ka asnjë qytet tjetër në Shqipëri. Okay. Da, jeni dakord me këtë? Pasuritë minerale gjitha. Dhe është qyteti më i varfër i
krahasuar me këto që Tirana, Durrësi, Fieri që janë le të themi qytetet më të rëndësishme. Çfarë tregon kjo? Pasur 11 vjetë në pushtet e Edi Rama morbu. Po u po flas për 30 sa vite, ti më thua 11 vjetët e Ramës. Këtë po them. Fatkeqësisht ky qytet, ky dielli shqiptar, po po mbroj qeverin këtu në këtë rast. Po them një gjë tjetër, që fatkeqësisht ky qytet ka mbetur shumë mbrapa. Ka mbetur shumë mbrapa. Edhe në raport me çështjet e sigurisë ka mbetur shumë mbrapa. Dhe përgjithësi padyshim ka shteti. Kushdo që ka qeverisur. Jo, kjo është tema mo. Kjo është tema mo. Ore, shiko. Tani kjo ngjarje, ti ngjarje, më falni se kjo. Kjo ngjarje kujto të lutet me qeverinë. Ore, banda ka në çdo qytet. Po kjo ngjarje nuk ndodh në asnjë qytet, përveç Shkodrës. Nuk ndodh as në Fier. Pse përveç Shkodrës? Po nuk aty pra ka le të themi shteti, ka politika pra. Shiko pak. Po politika kudo moreti? Politika kudo? Shikoje pak. Këtu një nga prokurorët, ish prokurorët më të mirë që ne kemi pasur, kishte shpjeguar që këtu ka një problem krahas bandave në Shkodër, ka dhe një problem të madh që është gjakmarrja, që është fenomen që nuk është gjakmarrja, është hakmarrja. Jo, më dakord, po ai thotë që ndikon në ashpërsimin e luftës mes grupeve. Është kjo pjesë, dimension. Pra, këto po them. Kjo ngjarje të thashë një herë, nuk ndodh as në Fier, as në Vlorë, as në Tiranë, as në Elbasan. Ka ndodhur ngjarje të rënda patjetër. Ta bëj një pyetje për çfarë? Pse ndodhi në Shkodër? Shkodër për mua shteti ka dështuar totalisht 30 vite. Pastaj për një gjë. Po, dakord. Almeri sapo tregoi një citim të vogël, domethënë nga ato të Skype-ut, bisedat e Skype. Po, po. Okej. Unë domethënë si koleg po të them. Ti beson këto? Po bisedat janë ai beson, domethënë ai beson që një njeri që është lidhur me krimin, vendos dhe kush do jetë ashtu shefi komisariatit, drejtor qarku dhe thot madje mezi për edhe një sekondë që të vihet edhe ministri. Dakor. Kjo duat. Okej. Por ka një gjë tjetër ama. Kjo lidhje e krimit me politikën dhe me policinë, me çfarë doni ju, që duhet krijonte atë që të paktën rendin dhe sigurinë publike, duhet ta kishte vendosur. Po si do ta vendosë kur policia mbështet një grup caktuar në Fenis? Po grupi që doli me pamje. Se qytetet të tjera mbështeten të dy grupet, sepse grupet kanë të gjitha palët. Janë të bazuar ato grupe nga betejë me njëri tjetrin. Ky është problemi që ka Shkodra, që me sa duket nuk po e zgjidht dot as kjo qeveri. S'ka për ta zgjidhur as qeveria tjetër që do vijë. Qeveria nuk e zgjidht ku bëhet palë me krimin, mora një interesi, këto po të bëj pyetje ti vazhdon akoma ti tani. Ora, ja, nuk është palë me krimin të thashë. Nuk do vështet, nuk po ta them në një. Po edhe një monardi nuk do asnjë qeveri nuk do këtë lloj ngjarje. E thua ti më. Po nuk e do më. Po jo mos thash. Po si e gjetin dorë, mos u bëni fare tani, mos u bëni naiv. Nuk do një prisi fotografin që po që Rama të. Edhe fotografin kur thua ti. I prisi fotografin. Minimalisht e një qyteti që luzon se tani që erdhi sot tani që shkuan socialistë. Ta dha redi argumenti më fort. Gjigje për atë që thash. Ta thash më. Edhe kur ka bashkëpunimi shkon deri aty sa mos të krijoj probleme për rendet e sigurisë publike. Pra, këtu është vrarë një njerëz pa fajë më zotëri. Bështet Denisi, por nuk bështet Nardin, edhe midis Nardit dhe Denisit pasaj. Jo, ke gabim. Po un po them këtë gjë, që edhe duke të pranuar mbështetjen politikës, aty gjërat kanë dalë sipas titullit të emisionit të rendit jashtë kontrollit, edhe të politikës. Po.